Uh-oh, do it with yes. S'po del fare. Jemi mbledhur këtu sot për të kërkuar bekimin e Zotit ton Jehova për bashkimin e gazit me Nurien. E po kjo është shenjë dukshme, duhet ta lëmë me kaq. E lëm pa çfat. Të falë nga shtëpia shpirt. Edhe ty. Duhet të them duket qartë apo jo? Ashtu është, është mut Zoti. Po, pikërisht. Mirë, faleminderit të gjithëve.